Në Kosovë sot përkujtohet për vjetori 15 ndërhyrjes së trupave paqëruese NATO në kuadër të tërheqjes së trupave ushtarake serbe nga Kosova. Më 24 mars të vitit 1999, NATO filloi sulmet ajrore kundër Serbisë me bombardimin e pozicioneve ushtarake serbe të Kosovës. Ofensiva e NATO-s erdhi në përgjigje të një vale të re të pastrimit etnik të lançuar nga forca serbe kundër shqiptarëve të Kosovës më 20 mars. Lufta e Kosovës filloi më 28 shkurt të vitit 1998 pas sulmit jugoslav në fshatrat Likoshan dhe Qires në drenicë të Kosovës. Kjo luftë nga 28 shkurt i vitit 1998 deri në 23 mars të 99 u zhvillua mes ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe forcave jugoslave, ndërsa nga 24 mars i 99 e deri më 10 qershor të po këtij vit, Alianca Veri Atlantike NATO me bombardime të përditshme në qaqet ushtarake jugoslave me përkraje toksore të UÇK-s detyroi forcat serbo-malazeze dhe kasapin e Ballkanit Slobodan Milošević të nënshkruaj kapitullimin në Kumano. Në këtë luftë u dëbuan 800.000 shqiptarë, u vran 15.000 persona, nga të cilët 2.400 luftëtarë të UÇK-s e të tjerë civil. Gjatë luftës janë zhdukur rreth 5.000 njerëz, pati shumicës prej tyre zbardhur deri në vitin 2007, por i madh ka mbetur numri rasteve të pasqaruara. Vlerësohet se gjatë luftës në Kosovë, forcat militare dhe paramilitare serbe kanë vrarë, ekzekutuar apo masakruar në forma më mizore rreth 15.000 shqiptarë, ku 90% prej tyre kanë qenë civil të paramatosur. Në këtë periudhë kohore janë përdhunuar afërsisht 20.000 femra shqiptare. Gjithashtu, mësohet se janë rrëmbyer mbi 3.000 shqiptarë, ku pas luftës një pjesë e mirë e tyre u gjetën nëpër varrezat masive në Serbi, ndërsa akoma nuk dihet për fatin e 2087 të tjerëve. Sipas një përllogaritje, gjatë periudhës kohore mars 98 qershor 99, njësitë kriminale dhe artileria e rënd serbe kanë shkatruar dhe djegur pjesërisht ose tërësisht rreth 1100 vendbanime shqiptare, kanë plaçkitur, djegur e shkatruar mbi 2000 shtëpi, banesa, lokale afariste, punëtorisë zejtare, fabrika, shkolla, biblioteka, monumente kulturore historike, objekte kulturore shkencore fetare të tjerë. NATO mbylli misionin e saj më 10 qershor të 99-s, kur u ra dakord nga Serbia për tërheqjen e trupave serbe nga Kosova dhe zëvendësimin e tyre me trupat paqëruese të NATO-s, të cilat rivendosën rendin dhe qetësinë në vend. Në kuadër të përkujtimit të këtij përvjetori, Kosovën do ta vizitojë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili do të jetë prezant në komunën e Deçanit me rastin e përvjetorit të 16-të epopesë së Dukagjinit. Basha do të jetë pjesë e seancës solemne të asamblesë komunale të Deçanit, ku atij do t'i ndahet çmimi qytetar nderi i komunës Deçan.